Seanca për aprake për ish deputetin e Partisë Demokratike Klevis Balliu dhe disa prej banorve të Unazës për protesta dhe për plasin me policin. Vitin e kaluar nuk është zhvilluar. Shkak janë bërë çështjet procedurale që kanë të bëjnë me mos njoftimi në kohë të një prej të pandehorve. Por në një deklaratë për mediat pas daljes nga gjykata, Balliu tha se gjithçka bëhet si presion politik, për të friksuar si banorët e Unazës, ashtu edhe atë vetë. Sipas tij, prokuroria nuk ka asnjë provë. Këto lojra të vogla meskine nuk funksionojnë. Para unë jam nga Mokra dhe ne Mokrarët nuk e kemi për zakon këtë punë frikës dhe nuk kemi lidhje me atë pjesë. E dyta, jam antar i Partisë Demokratike dhe ka pas jemi rritur me vlerat për të përballur me padrejtsinë. Ish deputeti vuri në duke se ndërsa banorët ende në gjykatave, kriminalët e vrasësit po lirohen me urdhër të kryeministrit Edi Rama, të cilin e quajti një kumbar të krimit të organizuar.